Hej njerës, përshëndetje. Sa po hapa vlogun dhe sa po më doli dikush e njoh. Do thoni ju kush është? Kush tjetër përveç sa komshia ime e katë të dytë. Do si e xhanxhin. Atëherë sot do të ikim tek liçeni. Po thoja që sot ikim tek liçeni me shoqin tim të ngushtë dhe unë rrova të marr syze, bravo Albana. Dhe ajo nuk ka dalë akoma. Bu. Kam marrë një tostë vetë. Duhet me shku me martë të shpia, se ndryshe nuk del. Po thoja, duhet me tartë me të martë të shpia, se ndryshe nuk vjen. Ua, marrë shkje që në ti mua. Nuk isha ti që po të prisë. Ke fakte për të? Ja. Ka, mjasë të mesazin. Kjetë në një si puna jote me këto presion? Marrë shkje që unë jam gëndja shokere. Po, ne po flisim për patentë të njerëz dhe po tregonim po marrë shoqë eksperiencë. Si ne mund të shohim? E po duhet ta shoh para se ti vjen. E me mua zgjidhja është më mirë. As të mua. Po nuk ai. Unë me ty jam rreth akoma pa dëgjuar në tekst. Çu do të mami, mami ma thëronin jo, jo më me mua, që e shëp shumë të largët si gjë. E... Tani njerëz dhe nuk e di ma të presim kopshin zoni që ka po të gjimë në kam. Dhe gjimë kam? Po ta shumë po të njëshit dhe. Po, dhe mund të presim 5 minuta. Dhe nëse nuk vjen për 5 minuta, i ke. Dhe të kapit e stacionit tjetër atje. E... A shumë këtë të shumë bje pak gjatë i. Njërës Jo njërit më kreq. Që ta dini, vendosëm që ta bënim në këmb. Dhe autobus i deri tani s'ka kalu fare. Të donim shumë të kishin e kur bash time. E disim tha Denisi njërës, se kur për i tha që të shkonim të kopshë zoologjikë, këtë andim tha mu kujdesë mos ju mbajnë brënda. Dhe i thash Krist, unë Krist, do shofim shoqen tatë aty. Unë nuk kam më lov, jam më elegante të një, së shpyq. Këtë të të për vete, ti e shëndosh. Po, unë jam shumë dakor që unë do rrë atje. Sësë unë jam një... Unë jam një tigër, unë jam një luanesh. Edhe... Sigurisht do rrëja. Sigurisht do rrëja. Do... Se mbajnë në bjullur. Mbajnë atje. Jo, jo. Do shtë do rrëja, po të rrëjnë bashkë të lopat. E ke parë të? Përshëndetje, unë jam një lopë. Këto ke ke parë? Së tja kam e jonë në këtë, si kam kartë. Dhe ja, ku del, fituesja e lopës Megi Exart. A, e kam parë, kam parë. Megi... Lopa, një. Export. Lopa. Si e shë jam shëndu shë bëndu të pësa, prapë. Hopo. Se së më pranë të njësi. Sa bëndu një tostë ndërë. Po se si shë rëngër. E që po gëndoja? Ti i kem tham krepa pasi... Po pëse s'ta fëtë? Më mërë dhe shë? Fola gjumës, fola... Po në direkt pra nërë... Po në i cokolatë fëtot shumë... Po në i se se të da mendojmë se që do bëjmë... Ju duhet në në diqit deri në fund... Njerës. Jo. Është e mbyllur. Se dinim pra nuk e dinim. Tani do zbatojmë planin B. Do ham një krep një mësir. Ose rimulli e pagatë që lisheni që e më pamja, që e më rosat pak. Na që e më rosat që të dërë. Ua, me sa këshu unisë të mujë ti? Kemi, edhe unë i qatë. E, nëse që të unijë ti? Jam të vitë unijë të. Aha. Dhe i tja tje pra se i pari. Që i bje nga mërkurën. Mërkurën, pa. Që që të mërkurën? Njërës ngellet pa hitja. Qa të bëjmë? Ja ku janë rosat, mjedmat, patat, qa janë këto? Ky ishte kopsi zoologjik. Njërëzja rosa më ere.
Jo, miel, më fal, miel, se Rosa është e vogël. Po shive jesë, se kush e di sa thellë është. O, sa të qapo, po nuk e di. Do një shkop. Pas ka një qese, pas edhe një shishe. Zhulsat. Ua, shi si erdi ajo. Tik, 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 tik. Sa bukur në tonë. Keni vjeri patetin t'i kshu në tonë. O, Kristiana, nuk jebe patetin kafshu. Jebe që ka. Ajo është e uritë për shkrejta kështë dikur ka në grafë. As buk jo nuk du t'japësh. Mistrat kishë marrë një misër. Emi, ku gjë misër? Misër t'jek me? Par, s'kam par gjë i t'ashtu. Iku. Ta ku shega në këto dyja këto. O zotë, shumë gjigande. I thashtë të më dhe një foto këto, të këtë cepi këto. Por në fakt, kjo nuk është se ka shumë lule, dhe ajo ka më shumë lule atje. Mi pa ti është një qift edhe këshkoj për ta para ishin apo jo. Hami. A, ti e të gato është zonët. Shtrimi? Marim pak reze. Ishte pikë. Nga që është këtë djeli përvëllue. Ua, njërës, i saj natë në vinë që ishte mbyllur kjo, pa hajtë me pak në dollëm. Ecë, më pak. Kristiana, po, tani ku do ma bësh foton? Foton, kur do ma bësh që t'a postoj në Instagram dhe ju do t'me bëni follow në Instagram Albana Visposha Inas Vlogs. E, do një të bëni follow dhe Kristiana i Qazimit, bëjni se ka gati 9000 ca followers ajo. Së është puna ime me 2000 ca. Është... E, po që... Shok puna. Së më lajrojnë pëjmen. Se mund t'u lëndatit të shazlonet, për nuk në gjanë bukur. Sa mund në gjanë cep. Në shofi njëzit që ditë që më të të qimë duke bërë. Video la për qefin tonë e duke bërë. Subscribe. Njërës ndryshim plani. Jemi ullu këtu si në qare. Morëm lokali të atë. Pi. Bicelin, aromat. Pam patetina, po është kemi pamjen në këshu për para nga liqeni. Edhe... Kaq. Mira. Kjo është pamja. Njërën s'kanë kaluar gati një orë ca që ne bëjmë muhabet edhe u tuam edhe bo e rësohet edhe po e shëjmë shumë. Ua, njërën se këptoni se... Do plek të usat. Jetëm një batanien. Tani nuk këptojmë se sa orë ka kaluar që jemi këtu, po u e rësua dhe po në shift një shumë besoj duke mi shumë të qarë. Që të bëjmë në upërshë të janë, dhe dëshmë që konim tigrin, e? Pa tigrin këtu. Jo, falë tigrin jam mundë, është në kjo është... Unë jam duar në rëskam. Unë jam shqetar për atë punë, po nisëm. Do ikim? Do ikim. Se na për e taksi. Ma shtrime. Jo, unë në këtu, e me në këta. Njërës, në zurri shi ju. Edhe ju shi këshu. Po shi. Edhe ne, Kristiana është la sot ka drejtu dhe flokë. Jo, më mendoj si të shkëtë. Dhe sa unë do la e më njësër, që që e më rrë që janë darë. Sa pia e si që darë njërë. Dhe në kipë. Dhe shumë. E, me të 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 të
si me marrë asnjëra çadër, jo, po vjen se marr njëra thaktën. Nëse se ne stacionin autobusit e kemi aty, sa ta kalojmë rrugë, do të sa ta kalojmë rrugë, sa deri në stacion. Je për qull, po. Do fina shkoj deri atje? Po. Po. Amo, do fin. Rruga më shumë këtë. Prisni se s'po dalo të bina njerëz do na shikoni neve duke bërë brap. Sa po të ndaj, ua, thash të shkoj atje. Tani diagonale njerëz, 1 2 3. Hajde. Mos rrezoni pak, mos rrezoni. Ku ka shikte nga lagja jon më lale. Ku ka shia e si zonja. Si zonja, si zonja shoti. Su s'ka ra shikte. Kishim një orë në të. Shoqe, pacim. Tani shifemi të mërkurë, në? Që a din ju shpja ime dhe Kristianës është 5 minuta largë. Jo, as 5 minuta, jo. 1 minut largë. Kështu, mi qënë se na ishtë në bëllur kopë fizologi, ne të shkajmë së të rishtë të mërkurën. Po nuk i dhani a do jetë e kjo vlogu, apo do jetë e një vlog tjetër. Në basë do jetë e kjo vlogu. Që që do shimi pas 2 ditë është tani bashk. Më thënë, juve do shimi pas 2 minutash. Por, as 2 minuta jo, pas 10 sekundash. Tani po bëhet shumë e rësirë këtu sepse në është djekë poqë këtu dhe lagja. Kështu që... See you! Neve erdhëm sërisht pas 3 ditësh, kështu tani marrim biletën dhe yay. I morëm biletat. Atëherë njerëz, biletat kushtonin 2000 lek, quhej bilet e pjesshme sepse shikoje vetëm kafshët. Pa. Dhe nuk shikoje këto dinozaurin që lëviz. Ndërkohë që për ju që keni qef që fëmijët të shkojnë të shohin një dinozaur, që vetëm lëviz, mund të shkojnë në tek dhe ka më mira dinozaur atje sa doni juve. Tani këtu nuk po shoh asnjë një gjë këtu. Ah, shqiponi. Kush është? Shqiponi. Çi kjo vetëm për shqiponi? Apo jo. I don't know. Basim, se e shoh ti shpendë. Vilpra e kuqe dhe vilpra it's not here. Se vilpra jo? Ja, nuk është. Aso nuk është shumë. Ja njërës papagaj. Afër me vilprën. Nice. Qa është të visera? Tu s'kiftjeri, thash kujdeset vjetësa. Ej! Hello! Shësia kam po në mishin dhe kam po. Ja ku janë, edhe dhe të tjerët atje. Njërës, kjo është Shqiponja. Një krenare, ju dy krenare, po. Që nga shumë herë me e madhë sa skifteri. Tani, një pyetja. Skifteri është burri i Shqiponjës? Se nëse është kështu, Shqiponja e futë rënë katrore skifterin. Skifteri ishte i vogël fare. Nëse. Më shkruani në komente. Po varet të grabisin njerëz. Kështu që njerëz ju lutem më komentoni aty poshtë që skifteri është burri i Shqiponjës apo jo. Faleminderit. Shikoni drejre sa të bukur që janë. Njërës, kafsha e preferuar e Kristianës. Kaproli! Drejri, sa i bukur! Sa të mirë që qënë kanë. Gjan, gjan! Gjan, gjan! Oh, sa cute! Ato të jenë në i rosë në i patë. Zonë buta vishë gjonë. Po, shumë i ndodë rruaj. Por sa të mirë që janë këta. A, jo dhe njërë ushqim që nuk lejohet. Dhe shiko si afrojnë të gjitha për të ngrënë. Këto dinozarët e shpifër në çmendën. Vetëm ulërasin.
Jak dinozaury. Gjë. Me thëmë drejtë, shumë i shpifur si i lëvizin ato thundrat. I pasën prishur një thundrë, po s'ka gjë. Atëherë këtu thot hapësira e ujqyrve. Presim ujqyrit tani. Ja dhe ujku. Këtu njërës është një zonë shumë interesante. Me kafshë si kemi parë kur, me kafshë egzotike. O, jo, dhe këtu pasaj gjele. Konçëm. Dhi, dele. Qa s'ka? Por, keni parë dhi më të bujë se këtë. Se më mirë. Jo, jo, në gjemë të lopë, ajo mua. Unë pra dhe të shë jam më mirë të jemë dhi se zotë lopë. A më mirë lopë. Gjeli njerës, gjeli. Nice. Këto janë lama. Lama, po, lama janë. E ke pasë qatë filmin? Këtë lama, ua, atë më kujdonë. Po, këto kafshët e pas ka meni vesh ma hongë e plak. Për shumë i mishët. Shumë të ti kanë zoj shtë ati. O, keci! Aaaa, një toni! Këtë janë duha të frej. Hello! Duket shumë i mërzitur. Njerës janë njerës, shkoj të salavet, shkoj! Të sala vëtë. Ja dhe struci. Unë do koqin gila, ja dhe struci, ja dhe kali, ja dhe lopa. Një më elegante. Sa kile je dashur? Sa je 58? Po unë jam 57 dhe shtë kësharën një kile, njërës lajmë, kam rënë një kile. Ta një këtu të shfarë është? Luane? Ati është? është ka shi maj gjishëm si kafsh, nuk e di. Ja, shite. Okej, këto mund t'jen dy zonat më të bukrat... Dy zonat, tre zonat më të buka se edhe Luan sa pa kaluam. Are you the tigri? Dhe të ujtë në toj. Arin të që në kanë më me fatë, sepse paca një super super hapsirë. Edhe kanë edhe këshu një pishinë super gjigande për vetën e tyre. Njërës tigrin dhe Luanin do qëndroja gjithin duke i parë, janë kafshë i dashuroj, që funimisht. Shtëria i u lodhë. Po, ndoshta janë dy mishkuj. Pas ka dy tigra, edhe dy luane. Dhe... Këtu thjesht është, në basë është pjesa që futen këta, që ushin kafshët. Mendojt që do marrin dhe panterë, mendojt që do marrin dhe... Këshu, majmun, pa, mire ka majmun. Nuk është nevojat nga fërështë. Gjellën pas tigrit, jështë. Po, qësorë se pa tigrit. Tani përna thoshin, hajtë një gotë, tani hajtë një gotë, se marojë ora, marojë. Po, dojim gjithë shpi, gjithë shpi, gjithë shpi, ndërkohë shikoni si është vëndi këto. Po erdhëm për ty, erdhëm për ty! Thank you.
un bëte maj. Un bëte. O duhet të kërë patatë të për në gjurë. E si si këllë në? Si si, hajde. Po si jam në të më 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 të Mbaruam edhe të gjitha ata që janë në Tiranë duhet të vinë patjetër ta shohin sepse do kënaqeni. Apo jo Kristiana? Po. Do kënaqeni. Do kënaqeni shumë. Kështu që ta mbyllim vlogun që këtu. Njerëz. Bye.